Amen. Absolutisht, po, me sa shoh, zoti Meta është gati. E ndjekim pa fjalën e tij. Votuam si një familje kompletuar, sepse për herë të parë votoi edhe Era, edhe ishte një kënaqësi që dhe ta kishte sot të mundësi. Dhe me këtë rast, unë kam vetëm një lutje për të gjithë qytetarët e Tiranës, për gjithë qytetarët e Shqipërisë, pjesëmarrje, pjesëmarrje dhe përsëri pjesëmarrje, sepse vetë demokracia është pjesëmarrje dhe nuk ka ndryshim pa pjesëmarrje. Njëkohësisht, gjëja më e rëndësishme, e drejta më e fuqishme që ka qytetar demokraci është vota. Ajo është themeli i lirisë, i dinjitetit edhe i fuqisë së tij. Një qytetar që nuk e ushtron këtë të drejtë nuk ka drejt as të ankohet dhe as të kërkojë llogari. Prandaj ushtroni këtë drejtë sot dhe vetëm përmes pjesëmarrjes, vetëm përmes kësaj mundësie shkëlqyer që ju garanton Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, ju mund të bëni pjesë e ndryshimit dhe të kërkoni llogari të gjithëve. Faleminderit, faleminderit, ditë e madhe për Shqipërinë, merr fund monizmi absolut edhe absolutisht rivendoset në transparencë absolute. Faleminderit, faleminderit. Ditë e madhe me sa duket e ka